Topleci, lagja muzeale dhe një nga zonat më të rëndësishme të qytetit të Pogradecit që mbart në vetvete pjesë historike të qytetit liçenor. Krahas liçenit, natyrës, kjo lagje muzeale është një atraksion turistik dhe të rejtë shumë turist. Shtëpit karakteristike, rrugicat me kaldrëm, kisha e vitreshën Marias dhe burimat janë muza që frymëzuan poetin Lazgush Pogradeci. Akademiku Kopy Kyçyku u shpreh se kjo lagje ka vlera të shumta historike dhe kulturore. Toplec është nga slavishtja, do më thënë një gje e ngrot ose e vakët, po uj në fakt që ka një burim atje, edhe me sa duket janë të lidhur, është e njëta matkë që I thonë, edhe këtu, ka më tepër atë embëlsin e ujit në sensin figurativ, jo se ashtu. Pra, kur thuet Toplec është unë e mendoj si një lagje që ka një ngrotësi shpirtërore, se ujnë e ka të freskët një loj si burimi këtu ose burimat të cilave u ka kënduar si rall kush ose si as kush Lazgush Pogradeci. Rruga që është në të djathtë të burimit Toplecit ka një histori tepër të plefshme sepse aty është hapur shkolla e parë Shqipe. Kjo ka vlera historike, vlera tradicionale, arkitektonike sepse edhe ndërtimet aty kanë vullën e kësaj treve është skalitur si të është përmes gurve, përmes mureve, ajo tradita qytetare këtu. Edhe pse kjo lagje ka vlera të rëndësishme historike për qytetin, prej vitesh investimet mungojnë. Kaldrëmi kësaj lagje është mbushur me gropa, burimi vjetër I cili dikur jep të jehon sot ka ngelur thjesht një kujtim për pogradecarët. Disa nga banesat karakteristike të kësaj lagjeje janë të pari konstruktuara dhe disa prej tyre të degraduara. Institucionet përkatëse të marrin masa që jeshia dhe jehona e kësaj lagjeje të vjetër të mos humbas.